Angazhimi për luftë, po, unë me s'kom prit, me ta thonë drejtën, se unë pa lufta nuk e shisha jetën bashkë mirë, se isha mësu me lufta. Po, e thash, hajt ma, thash, e, thash, tash në ardhë koha mi njek shka unë pej këtu ujit. Jënë ardhë dhe të dera jeme, e kanë thirë, e, Adem Jashari, Baca Sali Çeku edhe Kumara Shaban, i Mazrekëve të Bokshit. Angazhimi për luftë, po, unë me s'kom prit, me ta thonë drejtën, se unë pa lufta nuk e shisha jetën bashkë mirë, se isha mësu me lufta. Po, e thash, hajt ma, thash, e, thash, tash në ardhë koha mi njek shka unë pej këtu ujit. A, u gëzova, thash, tash populli krejt janë ka dojnë mu qu, e shisha, trang, vike hesapi pej Gllëgjoni, andej qështu, kër, dersha u thesha, përgaditnu se duhet mu armatos, duhet vike lajmi më shku mu armatos. Jënë ardhë dhe të dera jeme, e kanë thirë, e, Adem Jashari, Baca Sali Çeku edhe Kumara Shaban, i Mazrekëve të Bokshit, Kumara Shaban që është heroj, edhe ajo vran luftë. Edhe o dalë nona, i kanë thonë nonës, ku është një si e ka emnin Mr. B, kësa edhe, ka thonë nona vallaj, nuk e di ku është ku, nuk e di ku është ku, as nuk di kur kthehet. O shku dika, nuk e di kur kthehet. Tonë që Kumara Shaban u kish pa thonë, a di shka, ky e ka gruen, është problem se ky e ka gruen pej Shqipnie, e ka gruen pej Korçë atje pej, i ka dy djem të vogël. S'kom qenë aty, edhe sot nuk e di ku kom qenë. A kom qenë të kushërit, i kom do larg. I kom do një 7-8 kilometra prej Vokshit. Larg, ose kom qenë në Rosovicë të një motër. Atje, edhe një 7-8 kilometra ma andej. Ose kom qenë në Junik. Ata kanë dosht më shumë për punë të kufinit me mu. Se une jem konë disa herë nëpër kufi, para lufte. Disa herë jem shku në Tiranë, jem shku. Tiranë, jem shku kur jem konë, kur jem konë, Azem Hajdari. Azem Hajdari kur jem konë, kur jem konë do revolucionin në Tiranë, unë me Bacën Azem jem njeftu qysh atëherë, herët. Po, me Azem Hajdarin, po. Pastaj u angazhova unë në Dakik, se atëherë u duhet mu përgatit gjithë. Gjithë u duhet mu përgatit. Shkum një të parë, shkum një të parë në Lloqan, Lloqan aty, një dek, e tash më pyetën mua aty në Lloqan tonë, qysh o puna, a mu armatos, a mos mu armatos, a i theke një farë i UDB-s, o ku një i vjetër, po nuk ja di emrin, nuk ja kam marru, o ku një UDB i farë shpiuni i UDB-s, theke, ha, theke, pa më se ngoni marrë këto, theke, se ky është bandit vetë, theke, ky, theke, po kush, theke, ai, theke, kush guxon, theke, me Jugosllavi, me luftu, theke, kjo Jugosllavia, theke, ma e fort se të na shtetet, theke, kjo ka ushtrinë ma të fortën. I thesha, ani, ani, ti, qashtu i thesha aty të e ponja. Ti qashtu veç fol qashtu ti. E, atër, Lloqani ton, jo, u dike të në shisi, duhet më përgadit. Unë u thesha duhet, mas mirë, unë nuk disha në atë kohë. Ju thesha, mas mirë është me qu, me ikë sa ma shumë grasë mi. Grasë mi me gjetë mënyrën natën, ti iki ma ndaj kufinit. Ti qesim edhe të përgaditem me luftu. Na shka jemi mashku të luftë, përgaditem. Armë ka ndaj boll, se e disha se ka armë boll, se kom pa jetu atë punën para lufte. Armë atje ki po sa dush. Vëllai, një 22 herë, po. Se më ka rënë një 22 herë mi kalu, po. Po, do me thonë, deri në Tropojë, po. Deri në Tropojë, deri në Bajram Curr. Një 22 herë, po.